Vjojnë prej ditës shifrat e larta nga koronavirusi në vend. Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se gjatë 24 orëve të fundit u regjistrua një rekord viktimash ku kanë humbur betejën me virusin e rënd 7 pacientë, ndërto edhe një infermiere 50 vjeçare nga Elbasani dhe një mjek 64 vjeçar nga Lushnja. Gjithashtu, gjatë këtyre orëve janë regjistruar edhe 284 raste të reja infektimi nga 1278 testime të kryera. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 285 pacientë, 15 në terapi intensive, nga të cilët 9 të intubuar.